cacito mi vetu ma cura se li ho metto a pa un per piecu. Problem na tull me i her, nuk ishim paten shofer. Met një fshem kam bisedu, auto shkollën me pagu. Drejt për drejt provim kam shku. Pas kan rëzu, komisionim ka munu. Shumë zullumin e ma kan shtu. Kur gjyljan provim ka shku, instruktorje ka kshilu. So ma pat me munu. Oho, kom kalu. Her për bora, her për mas. Haj, gjyli e pika. I kom bonja 2-3 ore. Gati shkela do kom sot. Nuk shikoj as në semafor. Hop, hop, instruktor. Qyre gjyljan boni hor. Vaj, vaj, holli për komsor. Qyre gjyljan boni hor. Vaj, vaj, holli për komsor. Shvej
është ne tata.